Keni kaluar në këtë seancë publike pasi shqyrtimit çështjes ka filluar fillimisht në datën 9 pari 2019 në shqyrtimin në dhomë këshillimit dhe trupi gjykus pasi është njohur me ankimin e ushtruar në subjekti rivlerësimit arriti në konkluzionin që kjo seancë dëgjimore publike është e nevojshme për të debatuar dhe diskutuar në prezencë edhe të subjektit rivlerësimit nëse shkelja proceduriale e pretenduar në ankim lidhur me mënyrën se si është shqyrtuar kërkesa për përjashtimin e një prej antarëve të trupit gjykues të Komisionit Pavarur të Kualifikimit që ka dhënë vendimin numër 34 datë 19/7/2018 ka ndikuar ose jo në bazueshmërinë e këtij vendimi në faktet e konstatuara gjatë shqyrtimit dhe në ligj. Dhe, në përmjet këtë gjykimi njëkohësisht, do të vazhdoj në seancë publike edhe shqyrtimi i mëtejshëm i ankimit, duke i dhënë mundësi subjektit rivlerësimit të dëgjohet për të gjithë pretendimet e tij lidhur me një rivlerësim të bazuar vetëm në fakte dhe në ligj.